Përshëndetje të nderuar shikues, jemi në rubrikën Bima dhe Shëndeti, kemi premtuar që sot do t'i japim një hapësirë të dedikuar rënjes së flokut. Është një shqetësim që ndodh kryesisht në stin të caktuara, është dhe kjo stina faktikisht e rënjes së flokut, por ka faktor të ndryshëm që na krijojnë probleme me femrave, por edhe meshkujt, cilët hasin këtë problematik me lloje të ndryshme alopecish dhe si mund t'i trajtojmë përmes trajtimeve të ndryshme bimore, kurave bimore që na sugjeron sot përmes këshillave të këtij doktor Ylli Merja. Kënaqësi doktor. Përshëndetje. Mjaftë mbar, kënaqësi që jeni në studio. Kënaqësi është edhe jona. Kemi disa produkte të cilat do t'i sugjerojmë dhe do të kemi një hapësirë më të zgjeruar sot për të komunikuar. Do të keni mundësinë të pyesni doktorin për shqetësimet që ju keni, jo vetëm për sa i takon rënjes së flokëve, duke gjetur edhe shkakun, por edhe sëmundjet të cilat ju shqetësojnë dhe doni këshillat e menjëhershme. Kemi lloje të ndryshme alopecish. Nëse shohim kush nuk trëmbet dhe kush nuk shqetësohet nga kjo marrëzi. Ky krahërim i mbushur me flokë të rëna kuptohet që është shqetësues. Por nuk duhet që këtë shqetësim ne ta dyfishojmë duke shtuar ankthin dhe stresin, pasi gjithmonë rënja e flokëve është pasojë e një sëmundjeje që fshihet diku dhe duhet kërkuar për ta gjetur ku është problematika kryesore. Dhe unë vura re aty që ai krerë i rrumbullakt kështu nuk duhet të përdoret. Së pari, le të shikojmë një nuk duhet të përdoret ai krerë i rrumbullakt, ai krerë i rrumbullakt, pasi më mirë ai krerë me ato i gjerë i kështu, sa për të sistemuar flokët, si themi, dhe sa për të kaluar tek një fazë një relaksim, pra një krerë që të më relaksoj pak edhe skalpin e kokës, do me thënë të më nxisi pak dhe të më përmirësoj qarkullimin e gjakut. Nëse do të vëmëre, pasojat janë rënje e flokëve, ndërsa shkaqet janë të shumta. Më së shumti që ne i hasim në shkaktarët në klinik, të pa dukshëm, por mendojmë që janë parazitët, sidomos tek fëmijët që bëjnë atë alopecinë totale, areate të flokëve, dhe nuk mund të shkojë mendja, por prindrit, ne kemi theksuar edhe më para, duhet i vëzhgojnë fëmijët sidomos kur flenë, në qose ata kanë tendencë në gjumë të kruajnë hundët, sytë, trupin, të kërcasin në dhëmbët, të kenë këshu gurgullima në zorë, nervozizëm dhe rënje flokësh, pa tjetër që mendja duhet të shkojë tek parazitët që këy ka në organizëm. Një tjetër kujdes që duhet të tregojnë prindrit, sidomos për fëmijët, pasi kjo është që ata kërcejnë pastaj në një stres tjetër, pra të mos vazhdojnë stresin, është si këta ushqehen. Pra, nëse këta marrin atë ushqimin në shtëpi, atë që ka ju pregatit nëna ose gjyshja, unë mendoj që sasia e rënjes flokëve do t'jetë gjithmonë brenda normave, 30, 40, 50, maksimumi deri në 100 fije në ditë. Kjo është vlerë, mos shqetësohemi për 100 fije. Kjo është një rënje normale, kështu. Sepse që të formohet një fije, të plaket, si themi, dhe të bjerë, duhen afërsisht 6 deri në 7 vite. Pra që nga rënja e saj, që nga folikula deri në atë rritjen e saj që bën kjo gati 0.3 mm në ditë ose 6, 7, 10 cm gjatë gjithë vitit floku, kaq është gjatësia e tij rritjes. Këti duhen afërsisht 7 vite. Mirë po ndodhë kjo dukuri, për shëmbëll, që nga mosha e lindjes të fëmijës, kur mbushen 7 vite, bijen një pjesë e flokve, dalin të rinjë, dhe ky proces është një në 7 vjetë ndodhë kjo? Një herë në 7 vjetë. Është si thua, është një pyllë që mbushet me pemë dhe pastaj bijen ato më të vjetrat, mbijen të reja e kështu me radhë. Doktor, ju thatë 100 fije në ditë. Bëhet fjalë për këtë rënjen sezonale apo rënje të përditshme? Sikur të themi tek rënja sezonale, pasi kjo rënje e flokëve ka edhe natyrën sezonale, sidomos. Jemi tani në periudhën e. Vera është më e predispozuara, temperaturat e larta gjithmonë janë të predispozuara për ta tharë flokun, për të djersitur, ajo djersitja sikur e gryen atë rënjën e qimes, atë folikulën. Nga njëherë ajo folikula nuk lidhet mirë me skalpin e kokës, po mbetet e hapur,
depërtojnë aty në brendësi mikrobe, mikroorganizma të ndryshme dhe ato fillojnë që të ushqen me trupin e nga gjaku ose nga serumi i njeriut. Le të tregojmë disa shkaqe të tjerë për rënien e flokëve, cilat janë shkaktarët e alopecisë, përveç se parazitëve që u përmendët, stresi sigurisht që është një nga shkaktarët kryesorë. Është anemia që neve përmendëm shumë mirë, pra ushqimi i shtëpisë ju bën shumë mirë fëmijëve, por edhe të rriturve, dhe njëkohësisht kemi këtë genetikën. Po. Ka shumë të bëjë kryesisht tek meshkujt, shikohet pjesa e rënies së flokëve. Nëse do të shikojmë nga pikpamja genetike, kromozomi YX që ndodhet tek meshkujt e ka këtë veçorinë e rënies së flokëve, ndërsa XX që ndodhet tek femra është pothuajse është e pallogaritshme në drejtim të kromozomeve. Pra ndërsa, ne qëndruam tek stina, meqense jemi tek stina e tanishme, stina anemia e verës është më e predispozuar, po? Anemia sidomos mungesa e kompleksit të vitaminave B, B1, B2, B3, B6 që janë jo vetëm ushqyese të sistemit nervor, por edhe të proteinës, të kësaj biotinës që ndërton fijen e flokut, atë tubin e flokut. Pra duhet që fëmija të rriturit, vajzat, meshkujt të marrin nga natyra atë kompleksin e vitaminave B, pra, që të na stimulojnë aty tek rënja e qimes, rritjen e sajt. Po. Pra të krijohet kjo biotina dhe të depërtojnë. Infekcionet bakteriale dhe mosha. Genetika u theksua, pra më problematike është kjo e kromozomeve X, Të genetikës që e favorizojnë apo e stimulojnë. Okay. Por, nëse meren masat e tjera, kjo e faktori genetik ulet. Mosha dhe një të farë moshe fillon e mosha më shumë 30, 35, 20, edhe bien, ka edhe fëmi, pra duhet parë më shumë ato fazat kur fëmija, për shumë, hynë atë fazën e pubertetit, kur këto femrat kanë që regullime hormonale, që kjo është e shumët dhe e shpesht, ashtë, kur femrat kalojnë në menopauzë, kur njerëzit kalojnë kështu smundje të rënda, kështu me radhë, pra këto mund të themi janë fazat që duhet të stimulohet nga pak dhe që nuk ushimi, duhet ta stresojmë pas e vetën, kur kemi këto fazat, sepse dhe stresi vetë ishte një nga faktorët e rëzimit. Një shkak tjetër që do të çojë në rëzimin e flokëve, po. Atëherë, cilat janë disa prej kontrolleve, analizave për të kuptuar se, okay, rënja e flokëve vjen nga një sëmundje, të cilën do ta gjejmë në trup. Çfarë analizash duhet të bëjmë? Patjetër, më parë se të shkojmë tek një dermatolog, për shembull, tek një klinik për trajtim, është mirë që fëmia të vizitohet një herë, të vizitohet, të vëzhgohet nga prindrit. Po. Jo, të vëzhgohet një herë nga prindrit. Çfarë shqetësimesh ka? Ka gjëkruarje nga poshtë, kruarje të barkut, fryrje zorësh, do më thënë çrregullime, çfarë çrregullime shka ky në organizëm, që kur të veja tjetë, veja i para përgatitur. Mund të bëhen analizat e gjakut komplet për të mënjanuar ata anemin, që unë thash, mund të na mungojnë mikroelementet, trupin nuk ka fuqin për t'i ushqyer këto fije floku, se janë diku 100-150.000 fije, që e duan atë biotinën e tyre, dhe anemia sigurisht na çon te kjo. Pra ju po theksoni doktor që analizat janë të rëndësishme sepse nëse ne nuk dim shkakun, pavarësisht se mund ta luftojmë me anë të dermatologut, ne përsëri nuk e kemi përfunduar misionin. Unë jam i bindur edhe nga përvoja, nuk do godasin shenjë që herën e parë, sepse nuk dihen, janë diçka si të fsheta. Për shembull, ne ju kemi dhënë provën e tiroideve dhe ata kur kanë ardhur këtu TSH-ja për shembull 0 presje 0-1. Ose tiroidja 6 presje kaq. Pra, pse e marrim këtë tiroiden? Sepse edhe kjo ndikon në shpërndarjen e energjisë në organizëm. Pra, unë thash, kompleksi vitaminës B, që është shumë i rëndësishëm, sepse ndikon në shpërndarjen e energjisë dhe të proteinave dhe tiroidja që bën po të njëjtën gjë. Mandej mund të bëhet edhe kjo feçë parazit, për parazitët që ju thashë, nëse ndikojnë. Dhe ai mjeku kur ti vesh atje ka diçka të qartë. Atëherë, nëse ne do të shikojmë për shembull, po, ja, kjo këtu ka lidhje me trashëgiminë. Nuk diskutohet. Pjesët anësore të vallit apo jo? Shumë mirë që qëndruam tek kjo, ka shumë femra që bëjnë pjastra, i shtërngojnë flokët me elastik në mbrapa dhe sidomos disa që i shtërngojnë edhe të lagura. Kjo një mënyrë shumë e gabuar, pasi jo një fije floku që ajo është kështu, po edhe një rap, si kur tentosh të ashkullish me forcë, ja heqë atë rënjat. Pra,
ai floku ka dash 6-7 vite, duket atëherë duhet të lënë sa vinë tek ne në klinik, ne ju themi, lireni flokun të lirë. Lidi nga mbrapa, krijoje atë si gërshet për shumë, po mos ja shtërngo rënjën, se ti dashur pa dashur, do të ndihmosh në shkulljen e tyre. Ja, një rallim i tillë për shemb, mund të ketë në pjesën e sipërme, kjo është gjenetike. Sa i është gjenetike, është në pjesën e sipërme të kokës, edhe kur bie në këto pjesët anësore, në këto temporalet, edhe në ballore, e kështu me radhë. Me një trajtim, pavarësisht se është gjenetike, mund të... Pavarësisht pa tjetër, pra, neve mund të theksojmë kështu. Nëse do të ndalemi këtu, si do të veprojmë konkretisht, ja, si kur kjo tjetë në klinikën tonë. Ne mësojmë që kjo fillimisht të bëj një mask të thjesht në kushtet e shtëpisë. Shtypim 2-3 thelpin hudra, pak qep, një lugë kafe me mjalt, edhe mund të amarim edhe një të verdh veze. E shtypim, përdorim hudrën dhe qepën, në mënyrë që të djegim, si të thuash, atë koren, që atë skalpin e sipërm që është bërë si i shëndritshëm, sepse është bërë si i qelqaj dhe ajo folikula është këtu poshtë, po nuk shpërthen dot, nuk e çan dot. Atëherë, vendosim këtë maskën me hudhër, qep dhe këto që unë përmenda, dhe mandej pastaj fillojmë që sikur ta ashpërsojmë me thonjë, që kjo pjesa e skalpit të forcuar të plasaritet, të çahet. Dhe në këtë mënyrë ndihmojmë që gradualisht për... Kjo mund të fërkohet, bëhet një kruarje që të dalja i skalpi, apo është... Pa tjetër, po, se e theksova më shumë. A, oke, do të fërkojmë këtë pjesën, oke. Të hudrën e lëmë 5-7-10 minuta, pasaj heqim vetëm cipat e saj, që të mos në ajdjegi këtë skalpin, dhe lëmë atë lëngur, me atë mjaltin, me dverdhën e vezës, lëngun e qepës. I marim këto, i lëmë afërsisht një orë, dhe bëjmë një shplarje të flokut. Vendosim qik sprajt, sprucojmë nga kjo maska e flokëve, në mënyrë që përsëri prap të ekstraktet bimore, të fillojnë dhe të më ushqejnë folikullën e rënjës. Êshtë pikërish sprajt i cili qëfar ka në brëndësit të vetën? Në brëndësit të vetën, për afërsisht të... E zboksit. Ka ekstrakte nga hithra, nga kamomili, nga bishti kalit, po, të cilat kanë jo vetëm kripra minerale, por... Më pëlqen se nuk ka aromë të keqe, mund të apërdorim dhe në përditshmëri. Në përditshmëri, po mund të aspërcoj një riu dhe normalisht të shkoj në punë, pas dje verse duke ju mbështjel ati tubi të flokut nga jashtë, kjo fillon që ta aspërcoj pak për shëmbull, po shumë pak. Dhe nuk bëjmë fijen tubin e flokut në tërë gjatësin e ti, por vetëm skalpin e masazhojmë pak si për ta relaksuar, thahet dhe ndërko kryemi dhe shkojmë punë, pa asë një problem. Doktor, keno një formullë ti për ata meshkujt cilve ju boshatiset komplet pjesa e si për me flokëve, me kalimin e moshës, sigurisht ka shde mosha, ka dhe faktor të tjerë, genetika. Keni pasur në një rast që ndoshta nga ato boshliqet që kryohen, kërësisht e pjesa e si për me kokës, të rikseni flokë në... Kokën e meshkë. Por neve mund të shikojmë edhe një këtu. Kemi disa foto, mi tregoni atë, mi tregoni foto që ka si doktori për të bërë krasimin. Por si mund të veprojmë. Ka disa bimë që janë qumështore, të cilat nëse i vendosim mbi lëkur, ato kanë vetin të djegin, të irritojnë skalpin e kokës, ose lëkurën ku ato vendosin. Ja ku jemi, ja për shumë në këtë rast. Kjo pjesë këtu, si tu ashtë në pjesën e si për me të kokës, e mbushur me puqra, me bakterje, me mundësia me madhesht, sa filokoku, është trajtuar fillimisht me hudra. Është trajtuar me disa ekstrakte bimore, dhe pastaj ka filluar mbi u floku aty, personi duhet ta ruaj në fillim, ta heqi me brisk, sepse ajo me kalim në kozë do dalin fije, po shumë delikate, të brishta, disa më nga dalin edhe të bardha. Kështu që kur pastrojt njëherë, fije dytë që do dali e shëndosh e trash dhe me njyrën si tek pjesa tjetër e flokve. Nëse përsëri edhe kjo dele hole, brisk shu, edhe kjo pra bën mirë që të pastrohet me brisk, dhe pastaj dora e tretë e flokut është e mrekullueshme. Pra, këto mbushen si tuash pak e nga pak nga anësoret, mbushet nga anët dhe pastaj mbushet me flokë edhe pjesa e sipërme,
e kokës. Për personat e cilët nuk e kanë infeksionin bakterial, nuk i kanë ato purshat, por kanë një lëkurë të shëndetshëm, një skalp të shëndetshëm, por janë të predispozuar nga ana genetike e shumë e shumë faktorë të tjerë që t'i bien flokët. Mundet që ne t'ju këshillojmë për shembull një mask me flokët që të Më fal doktor, kjo është ajo për cilën ju folët, ma të ktheni edhe një herë figurën, foton, ato felikula të cilat sapo kishin filluar të plasnin, ndoshta ishte ajo momenti kur pasi është trajtuar dhe fillon edhe ja është një fotografi nga afër. Nëse do të shohim këto hithrat për shembull, jo, kjo është ajo që ne e trajtuam, pra e mbushur me stafilokok atëre. Ja, koka e trajtuar, dhe tash i shikojnë folikulat, shiko si po bëhen gati, kuptohet. Kjo është e zmadhuar, por ta mbledhin, ajo ka në një centimetër katror, ka gati 10-12 nga këto. Ja, kështu bëhet gati kjo, shpërthen, dalin flokët, nëse këto dalin të bardha, të zeza e të holla, ne i kemi këshilluar njerëzit që ta marrin ta heqin atë me brisk, mund pastrohet një ose dy herë, folikula nga poshtë shëndoshet, fuqizohet, dhe ajo biotina pasta është më flok, më e qënësishme, po, sepse ne do t'a ushqejmë me spraytin, ekstraktin e flokut, po, kemi masken, që është një miksim vajrash, dhe njerëzit... Nuk është e njëjta, pra ndryshe ka maska për bërshin? Jo, janë të ndryshme, nuk janë të njëjta, ajo dominon më shumë nga acidet organike, nga omegat, nga vitaminat, që t'i japin, si thuash, jetë flokut, por të qetësojnë edhe sistemin nervor në pjesën e skalpit. Një pyetje, doktor, tani përveç se, okej, femrat tani të cilat po na ndjekin dhe kanë rënje të theksuar të flokëve këtë periudhë. Dhe vjetre, kam dëgjuar që pas kalimit të Covidit, personat cilët kanë kaluar Covidin janë përballu pikërisht me këtë fenomen të rënjes së flokut. Duket ka një lloj çrregullimi në organizëm. Po patjetër. Çfarë t'ju rekomandojmë zonjave, vajzave që kanë pikërisht këtë shqetësim? Kam maskë flokësh, ekstrakt floku. Mund të marrin maksimumi edhe çajnë për forcimin e rënjes së flokut. Pasi ajo ka, si thuash, një lumë të tërë me kripra minerale, me vitamina, të cilat në momentin që ato do të zjejnë, gjitha këto kripra dhe vitamina kalojnë çaj. Kjo edhe pihet që qetëson njëkohësisht dhe sistemi nervor, përmirëson qarkullimin e gjakut, edhe mundet që mbas larjes së flokut mund të vendoset një gotë nga ky çaj i përgatitur. Qartë. Pra, ekstrakti i flokut, maskë flokësh. Maska si përdoreshe, e bëjmë para larjes një të tillë? Mirë është që maska të përdoret para larjes. Pas larjes, mund të hedhim për shembull maksimumi një lugë kafe, ose 15 deri në 20 pika, nga vaj, e shpërndajmë në skalpin e kokës dhe bëjmë një masazh 2 deri në 3 minuta, dhe më në fund sikur do bëjmë një kruarje të lehtë. Pra, të vendoset, të irritohet, forcon rënjën dhe e ushqen atë folikulën që proteina e prodhuar të më japi një fije të shëndosh dhe ajo mbështjellja nga jashtë, pra e flokut të jetë e fort. Kemi dhe një tjetër variant të një maske të cilën do doja që ta përgatisnim dhe më pas sigurisht do t'i lëmë kohë edhe shikuesve për të bërë pyetjet e tyre. Linja e re e sapunëve, që janë disa lloje për meshkuj, për femra dhe kjo është për bebe me kamomil, një sapun me kamomil. Pra, në rastet kur koka ka puçra, ka skuqe, mblidhen kështu si pikla të bardha kështu në skalpin e kokës, mirë është që ose çaj kamomilit të përdoret, po është edhe një antibakterial dhe antiviral dhe një qetësues i sistemit nervor. Ose përdorim këtë sapunin, por sigurisht kur të vendoset, të mos të shplahet më njëherë, po të qëndrojë pak dhe proj. Të floku 1-2 minuta, që këto përbërësit e kamomilit të hynë në brendësit të skalpit të kokës. Përmendët çajin për flokët, që edhe pijet për të qetësuar sistemi nervor nëse rënja e tyre vjen edhe nga stresi, por edhe faktorë të tjerë, ndërkohë kemi lëvore shelgu, kemi çaj këputje, çaj hithre dhe hithra dihet që është njëhet si... Pra, përmban acide organike, sidomos ai acidi histaminik që djeg dhe nëzit qarkullimin e gjakut e irriton lëkurën, kuptohet kur bima është e tharë, ajo një pjesë i ka humbur, po mbeten aty acidet tjera dhe... Bërë një shplarje të flokëve me vitaminat, po. Me këtë bëjmë një shplarje, por ne u akshilojmë njerëzve që çajin e hithrës të pinë, 2 gota deri në 3 gota në ditë. Pra, nga këto bimë që shojmë këtu, në varësi nga problematika që ka, nëse personi mund të ketë kruarje të shpesht, lëkurë të yndyrshme,
irritim të skalpit të kokës, skuqe e kështu me radh, mund të përdoren edhe degzat e shelgut një ose dy vjeçare, për faktin se ato kanë atë acidin salicilik, i cili është një dezinfektant shumë i mirë për trupin, për organizmin nëse e pim, që ndikon për hollimin e gjakut, por në rastin ton për të na hequr ato skuqe dhe irritimet e lëkurës të skalpit kokës. Dhe pastaj dihet që shpeshherë dhe shampot na ndikojnë, kur ndrojmë shampon apo kur nuk është shampoja e duhur për flokun ton, na ndikon te rënja e tyre. Ju keni sugjeruar se doktor dy lloj shampush, një për flokë të thatë, një për flokë normal. Për flokë të thatë është kjo portokallia, paketimi tjetër është për flokë normal, shampo bimore. Janë me esencat e livandos, të sherebeles, të rozmarinës, me ekstraktet bimore. Okej, që ndihmojnë për të mbajtur flokun në forcimin e flokut, dhe ai skalpi i kokës, si thuash, mbas kësaj shampoje është i relaksuar, fal këtyre përbërësve kimik që ndodhen në shampot. Doktor, të falenderoj, pas publicitetit kemi një maskë, si cilën do të apërgatisim në këto qaste, dhe ndërkohë ju telefonin gati për bërë pyetjen ndaj doktor Ylli Merja. Mi në Rreze Dielli, në hapësirën Bima dhe Shëndeti, dhe tani gati për një maskë për fuqizimin e flokëve. Maskën të cilën do të përdorni gjatë kësaj periudhe, dhe do të shikoni rezultatin, a do bien më flokë apo jo. Mirë e thash, doktor, leta qëllim me pak humor. Përgjigja është jo. Këto e dim, këto e kemi të sigurt. Më thuaj çfarë të shtoj në tas. Atëherë, hedhim në tas një lugë çaj me moringa oleifera. Është me të vërtet e mrekullueshme për përmbajtjen e vitaminave, kriprave minerale, e mrekullueshme për përthithjen e saj lehtësisht nga organizmi, pra për absorbimin e këtyre mikroelementve. Doktor, kjo edhe konsumohet në kosë, moringa konsumohet në smoothie, në kosë, për luftimin e anemis. Gjithë shka mundire të freskët, kështu si që është. Oke, moringën e shtuam. Atëre do të hedhim një lugë gjysëm, ose një lugë kafe, ose gjysëm lugë çaj me vajin e kokosit. Është mirë që vaji i kokosit të ngrohet pak, por ky në temperaturë 25 ngrin. Vajin e kokosit ne marrim për dy qëllime kryesore. E para, përmban këtë acidin lauronik, përmban mikroelement që na balancon, si thuash, bakterien laktobacillus dhe ato të mykut. Pra nuk e lë që të na lulëzoj myku në kokë. Dhe njëkohësisht është i mrekullueshëm edhe për luftimin e ekzemave. Njëkohësisht tashmë do të hedhim edhe nga maska e flokëve, afërsisht një gjysmë lugë kafe, për faktin sepse këtu kemi vajra esenciale dhe vajra bimore, edhe nga jo vetëm nga vaj arës, vaj lajthis, por edhe atë që njerëzit e lakmojnë si vaj recinit, ose vaj kastorit, që në ndihmon për zgjatje në flokve. Hedhim pak propolis blete, afërsisht 50... Ok, 10 pika, 10-15 pika. 10-12, 15 pika, dhe në të do të hedhim një të verdhë veze. Mund të shtohet edhe pak mjalë, po kjo është e mrekullueshme me këto përbërës që neve kemi këtu. Të verdhën e vezës. Dhe bëjmë përzierjen e duhur. Bëjt përzierja e duhur, tamam. Dihet që e verdhë e vezës është shumë e mirë për të forcuar flokun. Nëse do të ketë dikush esencë rozmarine, esencë livandoje që dëshiron të ahedhi, ne do të akshilonim që nuk është e nevojshme. Pasi të gjitha ato esenca që ai mund të ketë dëgjuar, ose edhe mentja, edhe ai vajrecinit e merad, janë pothuajse të mishëruar atë kjo maska e flokut. Sa shpesh të bëhet maska, një herë në javë, dy herë në javë? Një herë në javë dhe duam që të bëjmë këtë gjë tash. Kur të shpërndahet, kjo le të qëndroj, pra flokët të mbajnë si të lidhura, që të mos... Në të gjithë si përfaqen, gjatësin e flokëve, skalpin e kokës, e para, bëhet tubi i flokën tërë gjatësin e ti, mbështilen flokët, mbajnë lirëshëm
Dhe kjo mund të mbahet 2-3 deri në 4 orë. Për gjatësinë e flokut tim doktor duhet dy fishi i përmasave, sigurisht që kjo është i madh për një flok normal. Do të shtohet edhe pak mjalt dhe ja ushtua si sasi. U bë masa e duhur. Po kaq është e mjaftueshme, mendoj që është e mjaftueshme. Kjo është le të themi maska që sugjerojmë sot. E mrekullueshme kremoze. Dhe aromën e ka shumë të mirë. Që të mos keni merak fare për këtë pjesë, shplarja e kokës dhe më pas krehja e flokëve për të kuptuar butësinë dhe fortësinë e tyre. Mirë doktor, të falenderoj, tani numri në ekran është për ju, për të telefonuar, ne i mirëpresim pyetjet tuaja, jemi këtu në dispozicionin e shikuesve, qytetarve që sot janë duke na ndjekur dhe presin të komunikojnë me doktor Yllin. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët, zonjë, nga telefononi? Nga Librardhi. Nga Librardhi, atëherë pyetja juaj, më njëherë. Nuk e di a ka një dhe temën, po kam në në këndësorë dhe kam të barë, dhe sa një përgjitë, sa unë të ti. Gjute më ngritë e pak audion, edhe njërë zonja nga Librardhi, është duke për mykur. Jam 56. Po? 56 vjeç, po, e dëgjojmë. Dhe kam një zorë, e kam të tërë. Pra? E kam parë në... Kom fërë të ndë në bakë, e kom parë që ka... Një janë në në sëmatë, aja pjesë, në kam mykë në zorë. Pra, në zorë. Në qovë se kjo ka bërë atë fibroskopin, a i mund të ketë parë muret e stomakut, janë të skuqëra, ka gastrit, ka ndo një ulqër e këshume radhë, por mykun ajo duhet të shikoj që të gjuha. Pra, kjo pa tjetër zonja duhet të ketë gjuhën të zbardhë. Dhe problemi i parë i kësaj është që sa të qërët mëgjes, kjo duhet të shplaj gojën mirë, ose me sodën e buks, ose me atë kolinosin e dhëmve, pastën e dhëmve që kjo përdorë. Ky është procesi i parë, në mënyrë që çfar myku i është krijuar gjatë natës në gojë, ato sporet të mos na kalojnë dhe miceli i kërpudhës mos të na gëlltitet në stomak, sepse do e mbjellim në zorë, pra hiqet kjo. E dyta është një çaj, një përzierje bimore, çaj për mykun, që kjo mund ta gjej, ose në pamundësit këtyre, çaj me rigon dhe me trumëz, çdo ditë mund të pij 2 gota pas buke. Unë isha duke mbajtur propolisin, se shpesoj atë nga që është propolisi gjithmonë pas buke, në mënyrë që goja të mbetet e dezinfektuar dhe pakson shumë mundësin për të krijuar doktor, kemi fluks telefonatash, po fluks dhe doja që t'i jepnim nga një përgjigje të koncentruar të gjithave. Mirë se erdhët. Përshëndetje, ju dëgjoj, mirë se erdhët në Rreze Dielli. Përshëndetje. Përshëndetje. Pyetja juaj, zonjë. Kam djalin unë zonjë. Po? Pa të bëtë pa. Po, edhe një herë? Ka shumë zbokë në djale. Zbokë? Zbokë në kokë, po. I bie që si tua shi pluhurosen edhe robat, apo? Po. Edhe kruën shumë edhe të rrasin zhë. Ky emisioni i sotshëm është plotësisht i vlefshëm për zonjën. Pra, ky çaj që do të përdoret edhe për të pirë, edhe për të ashplar kokën, dhe nga njëherë mund të shtojmë pak uthull mole, me ujë në raportin 1:1. Pra, u la koka me këtë qajnë, u tha, vendoset a sprajti i flokëve, shplarja mund të bëhet ose me kamomilin ose me këtë shampon normale, shplarja e kokës në momentin e shkumimit të sapunifikimit saj, do të bëhet kështu në mënyrë rrethore, duhet t'ja bësh të qartë qunit, një shplarja në mënyrë rrethore që jo ta qajmë lëkurën, jo ta gjakosim, por të heqim ato qelizat, ato shtresat e vdekura, dhe mandej të kalojmë tek një dizinfektim me këtë sprajtin. Pra, është e pa diskutuar, shpërlarja me shampo dhe ky sprajti, ose mol, uthull mol e tegër, një gjysë filxhani kafe, gjysë filxhani kafe me ujë, i përzijen të dyja së bashku, dhe mbasi ish larë koka dhe tharë, i kalojt një lagje e skalpit kokës me këtë përzirin. Qartë, mirë, presim telefonatën e radhës. Erdi telefonata. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Nga telefononi. Po, ju dëgjojmë. Ju lutem bani më mirë afër telefoni dhe në ndishtë nga telefoni, jo nga televizori. Një të të bjerë. Po. Kam gani i mojë, mojë në krau djavë. Edhe kama kam djavë në pyrë. Në pyrje e të njëjtit krahu. Një krahu. Në pyrje djavë, edhe si dora dhe të tema.
Po, e kuptova, atëhere. Tiri nga njëti krau. Po, edhe po. Këmba edhe krau. Po, dhimbje koke, keni? Jo, ja, jo, ja, jo. Ja. Jo, luhatje tensioni? Po, jo, jo, normal, e kam pi, kam të janë të ti normal. Po, në qovë se do të vemi... Po, ja... E kam marrë, kam rego dira. Vëtën në pijat, gjizhë, kam në si djek me hisu, e në kama. Po, unë mendoj që ju problemin e keni tek cervikalia dhe për të bindur bëjmë këtë gjë. Sikur me molzën e gishtit, juve të ledhatoni pak faqen, supin ose dorën dhe këmbën. Si është ndjeshmëria, është njësoj apo është ndryshe? Është shkëputur telefonuesi, gjithsesi. Po, atëherë, nëse... unë mendoj që ky të parën duhet të bëj një masazh, sidomos te pjesa e qafës, te pjesa cervikale. Aty duhet kemi një shtypje të nervave që ky ka gjysmën e trupit si të si me tendencë për të ulur atë anën motorike të saj, lëvizore. Pra kemi tek një ngushtim i arterieve ose i nervave. Të paktën me atë vajin e sinapit dhe qafën ta mbaj sa më drejt. Telefonata tjetër, mirë se erdhët. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ju dëgjojmë, jemi drejt për së drejti, zoj nga telefononi. Nga Fieri. Nga Fieri. Atëherë, pyetja juaj. Atëherë, isha të flasë pak me doktori. Ju dëgjojmë. Ju përshëndesim. Doktor, po? Kam një kërëtje të kam më flasë në bavilën, në kërëtën e temë, po e kam nga të dy anë, edhe nga e majtës dhe nga e bjasta. Edhe një tjetër kam zinje të frive, po bëjt asë një vit, edhe si do më kullove, në vend në zinje të atë dy anës. Me gjitha të të falenderoj një doktor, se po bëjt 4 vitë të kurohem me kurat të tua, edhe jam që ti në atensioni, në servitalia, nga politisht. Po. Të falenderoj shumë, doktor. Po, falenderit, ashtë i mund të natëgjosh përgjigjen e pyetjes. Mendojmë që myk ose ekzem duhet të ketë tek pjesa e këmbëve që jep të kruarjen. Pra, mund të përdorësh, ju jeni në firë, aty ka mushmolla me bollëk, gjethet e saj për shplarje, pra bëhet një çaj me gjethen e mushmollës, mbushim për shumë gjysë litër nga ky çaj, hedhim dhe një lugë çaj me sodën e bukës, dhe kjo i bën një shplarje të këmbëve. E qetëson shumë mirë. Përsa i përket trajtimit të mëvonshëm, që të mos në rrie thatë lëkura, sepse çaj do e laj vërtet, por do të në rrie thatë. Mund të marri një krem antimikotik, që përmban ose një krem me rigonë, si ta doj ajo, me këto të dyja ajo e zgjidh problemin plotësisht. Ose çaj me trumës dhe rigonë, ose çaj me këtë. Okay, falenderoj, doktor. Telefonata tjetër. I japim mundësi, të gjitha telefonatave ka një fluks, dhe do shta nuk do arim do të për shkak të kohës, si presim të gjitha. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Përshëndetje, zonjë, ngrini pak zërin, bajni afër telefonin, a dëgjoni nga telefoni. Përshëndetje. Ju dëgjojmë. Doja të flisësh me doktorin. Po, ju dëgjojmë doktori. Po. Kushtërje për të fjetur gjumë, më fjet krauqë nga bryllit dhe të maja gjistave. Problemin e keni tek qafat e cervikalia, pra nuk duhet të mbajt aja stiku i lartë, sepse disa vendosin edhe dy, për të fjetur qikë si më komod, ose dikujt që i është zmadhuar pjesa e stomakut, mundet që të flenë me dy astiqe që ajo gjasmet mos në shtypi, mos në zvogloj volumin e mushkris. Pra, të regulohet pjesa e gjumit dhe të masazhohet cervikali, ato 7 vertebra, deri tek pjesa e mesme e toraksit, tek mund të themi të 7, të 8, të 9. Pra, nuk ka një problem tjetër shumë, doktor, është cervikalia. Një masazh, vetëm kjo. Qartë, telefonata tjetër. Masazhohet dhe shkrifrohet dhe lyhet edhe krau. Me atë vajin e sinapit. Po, mund të marri dhe atë çajin e kolesterolit. Okay. Shumë mirë. Mirë, në regull, presim telefonatën tjetër. Mirë se erdhët. Alo, përshëndetje, zotri. Alo. Alo, ju dëgjojmë. Nga telefononi. Marim nga Berati marim. Nga Berati, atër pyetja juaj për doktorin. Faleminderi shumë njërë. Jo, unë kam gati 2 javë, thoj doktorit, që jam blokuar nga kofsha e majtë. Më dhem kofsha e majtë komplet. Po, është blokim apo ngërç, ju kap si tendosje e nervave?
e më duket e kam këtu tek fundi sharrës kur rizi, po mbas e ma jep komplet mua dhe shkon miza miza po, po e kuptova. Atëherë ja dëgjojmë çik përgjigjen. Pra, këto janë të gjitha çrregullime të sistemit eshtror muskulor. Pra, në rastin e parë, vertebrat tek qafa nuk qëndrojnë si thua parafërsisht paralele me njëra tjetrën. Në rastin e dytë, vertebrat lumbare, aty ku janë 5 vertebra tek mesi, lumbare që quhen, ato shtypin si thua, nuk qëndrojnë paralele, por devijojnë nga njëri krah. Pra, si thua, jam i bindur që shtylla kurrizore e zotëris nuk është vertikale, po anon pak nga e djatha dhe shtyp. Bëhet ajo prova duke u mbështetur tek muri, apo edhe në mesin gishta? Këtë mund të bëj provën të qëndroj tek muri kështu drejt, edhe sigur të apeshojmë trupin e ti në plumë që kam bindjen, që pjesa lumbare e mesit aty mund të jetë gati 4 gishta hapsirë, pa diskutim. Ky duhet shtrihet mbi tapet kështu me shpinë, mbi një vend fort dhe pjesa e belit edhe qafës të prekin kështu të zgjatë e trupi sa të preki pushin e tapetit. Po. Të kthehet në krahun tjetër, të masazhoj mirë këtë pjesën lumbare të mesit dhe pastaj të vazhdoj masazhin me drejtimin nga maja e gishtit deri në pjesën e sipërme, ta kalojmë këtë pjesën e mesit. Masazhi gjithmonë me? Masazhi me të paktën në mungesë të vajit të sinapit, si kur të bënte një vaj ulliri të përzirë me ndoshta nëse ka rozmarin, dafin, në një livando, këshu. Okay. Fusim dhe telefonatën e fundit, ka që mjaftoj kua për sot. Për shëndetje, kemi no. telefonatë. Fundit, mirë se erdhët. Pa. Dhe dhe gjojmë zonjë. Pa. Doktor, kam një të regullim në stomak, këshu, edhe më falë. Po? Dhe do është tim që ha, unë kam këshu që gugullima në zorë. Po, e kuptova. Atëhere, nëse juve ju shqetson, pra duhet të në ndani, të në orientoni mirë, nëse ju shqetson aciditeti në stomak më shumë, atëhere ju duhet përdorni këtë çaj në stomakut me mendër, me bishtamit, me mëlagën e balsamin. Nëse juve ju shqetson më shumë fryrje e barkut dhe e zorve dhe pak kjo aciditeti dhe avujt e tharë që vi në gojë, kjo duhet marri atë barin e majasilit, atë që te ukri poliherba dhe të përdori mëllagën, bishtamitin dhe ndoshta edhe pak finok për të ndihmuar në jashtëqitje. E kuptova. Mirë, të falenderoj doktor për gatishmërinë dhe dhënien përgjigjeve të gjitha pyetjeve që erdhën sot nga qytetarë. Do të kemi mundësi të hënën tjetër përsëri me tema të ndryshme që shqetësojnë pjesën më të madhe të popullsisë. Të uroj javë të mbar doktor. Faleminderit. Presim tjetër, ndërkohë le të jetim një vështrim se çfarë do të përmbajë edicioni informativ i orës 11 deri në live-in orës 14 do të lidhim sërish me studion e lajmeve me kolegun Andi Kapçiu. Andi, linja për ju, çfarë do të mundemi të ndjekim pak minuta më vonë? Po, të përshëndes, faleminderit Niki. Do të shohim situatën e shkaktuar nga moti i keq, mësa nga rreshtet e shiut se tashmë në stinën e dimrit jemi, atje ku ka pasur problematika dhe ku ka problematika konkrete. Tjera zhvillime nga aktualitetit, do të kemi mundësi pra sepse gjatë ditës sot me pritet edhe një vendim. Është një gjyq Federata Shqiptare e Futbollit me një përmbarues privat, le të themi një çështje që vuri në diskutime dhe financat e institucionit të futbollit. Kështu që gjitha këto zhvillime do të kemi mundësi që në orën 11 deri rreth orës 14 të ndalemi më gjerësisht. Faleminderit Andi, të uroj punë të mbarë. Faleminderit, javë të mbarë. Faleminderit gjithë shikuesve që kanë ndjekur sot Rreze Dielli, ju lësërish nesër takim në 8:45 minuta. Mirupafshim.